Dhënia dhe zotrim, mirë se keni ardhur në Gala Show, Sing My Song, dhe vetëm për ju, ftojmë moderatoren, Genta Cana. Faleminderit publikut, faleminderit për këtë atmosferë madhështore që po mbretëron këtu sonte. Jeni me emisionin Sing My Song dhe mua Genta Cana. Faleminderit edhe për gjithë atyre që kanë zgjedhur kanalin ton dhe edicionin më të ri të Sing My Song, që të argëtojeni sonte, sigurisht edhe ne jemi munduar që t'ju argëtojmë pa mas dhe t'ju servojmë gjithçka që ka të bëjë me muzikën. Po ashtu edhe t'ju rikthejmë në kohë, në memorien tuaj, pra me muzikën më të vjetër qytetare dhe sigurisht që kanë lënë gjurmë të thella në historinë e tregut muzikor pra shqiptar. Edhe sonte në Sing My Song kemi zgjedhur dikë me shumë gjurmë që ka lënë, pra është një ndër ikonat shqiptare, e cila është edhe bajagje e famshme, e kemi këtu sonte të madhën Miranda Hashani. Thank you.
të gjitha që unë nuk i kisha te ajo ti më huqena gjit te ajo ti më huqena Nuk do të pyes ku ishe zemër i varur do të jesh vetëm ktheu ti.
Si ka mundsi
zemra e fyë veç për ty po drejt, syri për lotur veç ty po të brejt. O Zot, o Zot, ah ka drejtësi. E jotja, ja me jotja deri në varë, të bashkuar e të ndarë, e jotja do të mbete. E jotja, edhe e pamare tuar, në shpirë të kunë orëzuar, e jotja qitë jetën, dhe nëse ti vendon. Kënaqësimet pasonte në Sing My Song. Faleminderit edhe publikut mrekullueshëm që na keni dhuruar një atmosferë të mrekullueshme sonte. Edhe faleminderit pra shkollës Migjeni Galipiani. Neve shihemi të dielën e ardhshme. Natën e mirë.